Republikanët e dhomës përfaqësuesve të Kongresit Amerikan kanë ofruar të miratojnë një ligj që shmang falimentimin financiar dhe jep fund mbylljes së pjesëshme të qeverisë si pjesë e një kornize e cila parashikon shkurtime në disa programe të kujdesit shëndetësor. Zyrtarët botërorë të financave thonë se Shtetet e Bashkuara duhet të ndërmarrin veprimet më njerëshme për zgjidhjen e problemeve të buxhetit që po krijojnë pasiguri për ekonominë globale. Komentet u bën në Washington nga zyrtarët e 20 ekonomive më të mëdha. Sipas një ankete të fundit, mbi 53% e të pyetërve fajsojnë republikanët për mbylljen e qeverisë, ndërsa 31% ja hedhin fajin presidentit Obama dhe ligjvënësve demokrat. Vdiq në moshën 88 vjeçare ishte astronauti Scott Carpenter, një ndër 7 astronautët e parë legjendar të Amerikës dhe amerikani i dytë që dilte në orbit rreth Tokës.